Jo, është kisha e Zvenecit. Pamja e saj është një nga pamjet më të bukura. Sa po del të balkoni kishës, shikon flamenkat. Ja ku janë. Po pushojnë tani. Jarë se këmshme. Dhe ka pa fund. Gjitha ndej. Nga do të kthesh vështrimin, janë flamenkat. Ja dhe kisha e Svenecit. Duhet futem brënda të ndesin qëri. Një për kisha me më të bukura të Florës. Kjo është kisha shumë më vënës. Ata vënës su bashë. Harka e dhuratave. E keni parasysh atë aromën e kishave? Një të tillë janë sapojnë këtu. Nuk ka drita, po kanë atë ndriçimin e tyre. Kishat, xhamit, objektet e kultit. Për kë beson? Po, dhe për kë nuk beson? Është një ndjesi e bukur futja në një objekt të tillë. Siç është kisha shon e Thanasit. Në Svenec, që është bosh. Në këtë moment, s'ka njerës. Nuk është as prifti, as kujtestari. Por t'i kush ka ndezur një qëri. Për t'i qalët. Edhe për t'i tekur, ka në ndikush një qëri që është shuar. Këtu është në ndiku t'i blen qërit. Kështë sa interesante. Asa e bukur, shika, kjo është një 2000 lesh. Asa e bukur, e ka lëndi kush këto, që ka bler e të ashtu. Për është të. E ka lëndi kush. Dhe ka ndezur shiri, jo. A ka e u lirë. Kjo është kisha Svenecit.